por jemi në Gllogjan, në Gllogjan, ku afër meje e kam edhe më të moshuarin e fshatit Gllogjan. Sadik Sufaj, thuj. Përshëndetje, Sadik. Përshëndetje. A e pate se përndryshe gjagjin e kemi marrë me veti me vetur. Deshte me ardhë në kom me votu këtu. Në kom. Sa ke e vështirë edhe ftofte, a nuk pritove? Hiq, jo, s'pritova hiq. Qysh shkoi votimi mirë? Knaqësi, mirë shumë, mo knaqësi kur se di. E qysh është me qenë ma i moshumi i fshatit? Ma i moshumi i fshatit është me qenë kur respekti është krejt në nivel, atëherë është knaqësi. Sa i përket klasave kur hyne, a pate problem ose a ke çdo sen në rregull derisa e kryve procesin e Krejt në votimit? rregull ke hina aty, krejt i, i bona ato shka deshta vet, edhe kreva. Ja, je lodhë që katër herë me dal me votu. Kur i pikë s'jam lodh, po bash ashtu i knaqun ju, se na bo shumë. Shumë. Shumë na bo. Faleminderit shumë. Me nder qofshit.